asnjë zonjë deputete që ka firmosur në këtë amendament që kemi depozituar për ndryshimet në kodin zgjedhor, nuk ka lidhje dhe nuk e bën këtë kërkesë për të ruajtur kuotën gjinore për veten e saj. Zonja Gjonaj, për 2025-ën do kesh më shumë gra. Do kesh dhe to që e quaj vetëm burra, po që do kthehen gra në 2025-ën me këtë listë të 1/3 të mbyllur. Ti gëzosh dhe kesh kolegë, nuk ka më hajk, more, se edhe kur zihet qumshi, një hajk ka, nuk ka shtresa hajke. Edhe lista tjetër pasaj hajke, dikush është? Është lista servileve, lista e lepirësve, lista e burrave dhe grave, të cilët fatkeqësisht nuk do të jenë më burra, po do të jenë gra. Dhe kjo është për të ardhur keq. Dhe lista tjetër që do të lista tyre iluzionistëve, lista tyre të cilët shpresojnë që gjoja do fitojnë në mandatet e tyre, po që ka shanset zero se mund të fitojnë zgjedhjet. Çfarë problemi ka ti është grua këtu? Çfarë krimi është ti është grua në këtë parlament? Dhe besoj që gratë e kësaj sale nuk kanë asgjë përse të turprohen apo të ndjehen keq. Nuk ka gjë më të shëmtuar se një burr i bukur. O dash, në gjykimin tim ti je një deputet i mirë. Po ty nuk toqen se ishe deputet i mirë. Ty toqen se votove kundër dhe toqi partia. Ty të rikthyen në parlament dash dhe nuk të rikthyen se ishe deputet i mirë. Apo se në listë kishe një kontribut shumë më tepër se sa të tjerët. Jo, ty në listë të ktheu partia. Kjo është e padrejtë. Po ai tjetri që del studio në studio televizive dhe bërtet atje dhe thot hapni lista ty se ja u tregoj unë. Edhe troket dhe gishtin a i këshu. Ja u tregoj unë, ja u tregoj, hap një lista t'ju, se ja u tregoj unë. Pa i si cakton ka e partia vetë që ka bërë tani. A i vetë, se ndryshe ju humë namuzi i të qënit kryetar partia. Ustalaret e pazarit djeshëm e të sotëm kanë bërë diçka tjetër. E kanë darë listën në dy klasa, business class për vetën e tyre dhe karrocë për tjerët. Në business class, do të thot që futen kandidat të cilët i vendos kryetari partis dhe cilët nuk kanë nevoj për votim. Nuk votohen. Që do të thot nëse një kandidat në pjesën tjetër të listës që është e hapur, votohet dhe merë 5.000, 10.000, 15.000, 20.000, 100.000 vota, por lista e partisë së ti nuk arrin dot për te listës mbyllur, ajo mbetet jashtë parlamentit, ajo mbetet jashtë parlamentit. Dhe në parlament hynë kamikazët e kryetarit. Çfarë bën këta? Këta luaj dhe një loj mjeshtërore. Dhe mendoj që, për qënë sinqert, për i kthejmë Damianit prap me shumë sinqeritet, duhet të vërtoni një monument për mjeshtrin me cilën drejtoj dhe realizoj këtë operacion që me sa duke do t'ju jap një mandat 4. E Damiani luan të me ngelejt dhe një thosht të shiko, u lezërin se posë edhe ti primin, ju a martë edhe tjerëve që kanë më shumë halë dhe që në ty, e pasaj kur u ullëve o erë të një thoshte, ore shiko, do ullë një pazarin ju, se gati i kam sa vota në e kratër dhe mund t'i gjej, me një pozitë ndare të përqarë, e që misa duket do vazhdoj cikli ndare dhe përqarjeve, me 12 qarë që në njërë automatike në shdo qarë, humbim nga një mandat minimumi, për shkak të pamundësis për të mbledhur çdo votë opozitare kundra këtyre.